Pun me hall, më fal. Ti edhe halla jone. Më fal, ti pse ndërhy? Kundër kujt? Kundër Marias nikon. A bën? U kundër Marias? Disa jo. Po çish jo mëre. Disa i kam pasa e kam çën çetun. Vazhdojmë. Nuk po të kuptoj unë kundër kujt. Shoh se ka një banor që ri më shumë është Maria Andrea dhe Gzimi. Po janë çetar. Më shumë nga gjithë këto. Çetar janë. Çetar tani çetar ka arti çetar. Unë kurrë ju pajtova ti me Gzimin se ama jo. Çetar ka arti. Lutem ti mos ndryhys edhe në debatin që kisha me Rinesë ti ndërhyve. Lutem mos ndryhy aty ku stako. Ti nuk mund të flasësh për marrëdhëniet e mia, sepse ti ke ardhur më mbrapa. Un sa ka marrë dhe kam pa. Sa ka... Un nuk i kam di vjetë. Un qikoj që ti e pozicionuar edhe je kundër meje. Se për derisa ti m'hidhesh në sul, që natën atje kur isha tu duke debatu me Rinesën, që më ke bëje valigje gati dhe i, nuk të ke marrë si sul drejt për drejt nga ty. Jo, ma, fakti. Po, pikërish, po ty ma kujtojt atë se si bërë valigje. Vete, kush është miku i të të majmë dhe? Elizabeta, Antigona ka një pytje për ty. Po thatë që kush është miku jet ma i madhi në atë shpi? Unë kam... Unë e kanëm. Gzimi. është Gzimi? Po. Mendoj po, se po. Ti mendon që po. Po, po unë... edhe mu mos jetë, po përderisa jam afër me Gzimin, mendoj se është Gzimi. Se nuk është se kam marrëdhënie shumë të mirë me gjithë banorët. Unë i pres që të gjitha gjërat tu. Nuk i kam besë as kësaj që kam vesh. Po mundohem që të ri me një njëri. Tani, këtu vetë nuk rihet. Unë di edhe të kam pa këtë javë që në fakt ti ke derdhë lëtë më shumë ti për Gzimit këtë javë. Po, sepse njëri dëndot më shumë nga ato që i ndje më afër zemrës. A bëm vesh pak me vullën? Po. Ta dëgjojmë ca kënë, më pas do dalim pikrisht e kjo tema që e përmendi Antigona, sepse kemi po ashtu edhe një klip. A të ca kem? Po, Ardis, soj përket për shumë për Valentinën, po pak e shkuptime Elizabetës, do më thonë që sionor banurt, në ashta banurt e kam posë shkaku se kur ka orë dhe Elizabeta, do më thonë ja këna e këtë përkrohjen, bështetjen, kur ka posë me Valentinën debat. Ta është fjallë që ja ka thonë Elizabeta Valentinës, edhe Valentina për Elizabetën, atëherë nuk dhe njeri kujna, ta është kush kujna mi besu, edhe nuk kena mujtë përshamë më shku në për veti e morë që atë dhe që më këthi papë, nuk ku mujtë më shku se ta është kur orë kjo ka full për hollën e vetë, do më thonë fjallë që une sejfti kom dëgju. E tash une nuk e di kjo, a mërzitet, a e kohë qef, tash nuk e kom ditune, a me shkuat... Qka ju kalion juve me kuptu, vlenë edhe për ty, Antigona dhe për banorë, qka ju kalion me kuptu a i reagimi i menjarë shëmi Elizabetës momentin që Valentina të regoj që po e len shpinë? Nuk i ka, si ka interesu e që maspore, se u kone pora që ja ka po valigjet dhe i kena ndimune me Marcelen, veç që ja bëjke futja, futja, dhe plus ljëpshen qeset vërdogit, mi a fut në tu. E dyta, po. Sepse dhe unë t'i bëja mbra pasaj dhe regjia e di shumë mirë, ku ju gjithë t'u ishit mbletë, ju po bëja robat e mija gati. Dhe mos folë këse po hymë gjynarin e se. Ok, e nësaj të gjithë të që, Elizabeta. Ty është kundërshtari im i parë këtu. Sepse ti i ke parë gjyrat ga jashtë, i ke studiu shumë mirë dhe i rikëthu këtu dhe nuk është e drejtë. Pra asë njërë nga banorët këtu të rritë me e tani me ty. I ke lexu komentet, i ke pa videot, edhe nuk është e drejtë për ne këtu që nuk